Kjo është bledhja parë që kemi të këshillit pas zgjedhjeve të 19 qershorit. Dhe në 19 qershor, lëvizja dhe vendosje ka korur një rezultat jashtëzakonisht të mirë zgjedhor. Rezultati vjen si rjedhoje në punët paljashme të aktivistëve të lëvizjes dhe vendosje, se cilit për tëre dhe gjithve neve bashkërisht. Në tubime me qytetartë, në demonstrata e protesta, në aksione politike e simbolike, në kuvent Republikës e jashti, në qeverisin lokale në Prishtinë e në Asamblejën Komunale, në përpërfaqësimin tonë gjithandej në Asamblejën Komunale në Kosovë. Dhe këtu, shfrytëzoj rastin dhe me lejonin që t'ju përgëzoj për këtë rezultat. Njëkohësisht, edhe t'ju falenderoj për gjithë këtë punë që e kemi bërë bashkë tash 12 vite. Në secilën ndjenjë të këshillit, bashkërisht konstatonim se lëvizja jonë po rritet. Me 19 qershor, këto konstatime u dëshmuan të jenë të vërteta dhe u jetësuan në rafshin elektoral. Sot pra, jemi subjekti më i madh politik në Republikën e Kosovës. Drejtësisë e qartësisë konceptit tonë, progresivitetit dhe gjithë përfshirësmërisë së programit tonë, vendosmërisë sonë, përkushtimit e vetmohimit të aktivistëve tonë, sakrificës e punës paljashme, organizatës sonë politike, në 19 qershor i u përgjigj populli. Dhe kjo përgjigje, si që pamë gjithë, ishte pozitive. Përgjigja masive e popullit, natyrisht e nga vendosë në një stat të ri. Sepse, sa më i madhë subjekti ynë, aq më e madhe mundësia e jetësimit të alternativës sonë qeverisë. E sa më e madhe mundësia, natyrisht që më e madhe është edhe përgjigjësia. Kjo përkraje qytetarëve, duke qenë gëzim për ne, është njëkohësisht vullnet shtesë për punën tonë. Por mbi gjitha është përgjigjësi i shtesë. Dhe si t'il, duhet t'a kuptojmë në se cilin aktivitet tonë. Edhe një herë, këtu kemi ardhur falë një punë gjatë në kohë, intenzive në vëllim dhe të paljallshme në vullnet e përkushtim. Me gjitha të, duhet t'a kemi parasysh që kjo është pjesa më e vogël. Sepse, punën e madhe e kemi në të ardhme. Angazhimin tonë të madhë duhet t'a bëjmë në të ardhme. Sepse kërkesës e popullit për ndryshim lëndësor, koalicioni i pan përgjithsisht, po i përgjigjet negativisht. Ata vazhdojnë me avazën e vjetër, duan të mbajnë kapjen e shtetit. Po e blokojnë konstituimin e kuvendit duke e bojkotuar seancën konstituime. Pavarësisht votës së qytetarëve, ata insistojnë të mbajnë shtetin e kapur përmes pushtetit të uzurpuar. Shumica dërmuese e qytetarëve kanë votuar kundër vazhdimit pushtetit desorganizues, pushtetit keq zhvilluës, cungues territori e drejtash, zhvatës të paras e pasurisë, privatizuës dërmarjesh e institucionesh publike. Sa më herët që ta kuptojmë këtë të gjithë, aq më mirë do të jetë për Republikën e Kosovës, për popullin e Kosovës dhe për gjithë ne. Mirë po, siç po shihet, ka të tillë, edhe pse pakicë, që këtë nuk e kanë kuptuar ende. Ka të tillë që ende nuk e kuptuar që lëvizja dhe vendosje nuk mund të ndalin dot. Dhe ka të tillë, si që po i shohim, edhe këto ditë, si që kemi parë, edhe këta muaj, të cilët mendojnë që me metodat e tyre represive, me keshpërdorimin e shtetit kapur, ta ndalin lëvizjen e vendosjes. Pra kapur shtet, i cili ende i mban aktivistë të lëvizjes së vendosjes në arrest shtëpiak, dhe kapur shtet, i njëjti pushtet, që prap e dërgon atë arritin në burg, prej arresti shtëpiak. Mirë po, vota e popullit, e dim gjithë, është vullnet i popullit. E vullneti kolektiv nuk thrase, as nuk hesh dorë e as nuk ngurën. Dhe kjo mbledhje e këshillit përgjithshëm ka një rëndësi të veçantë. Ndodh më në prag të finalizimit të punëve për zgjedhjet lokale. Me 22 gusht do të dorëzohen të gjitha listat për asamblet komunale dhe lista e kandidatëve të lëvizjes dhe vendosjes për kryetar komunësh. Lëvizja dhe vendosje ka dalë në 19 qershor subjekt i parë në 10 komuna të Republikës Kosovës, kundrejt dy koalicioneve të 19 qershorit, dhe prim në 6 tjera kundrejt partive politike të Republikës Kosovës. Zgjedhjet e 22 tetorit do ta konfirmojnë 19 qershorit. Do ta konfirmojnë se lëvizja dhe vendosje është jo vetëm subjekti më i madh politik në vend, por edhe i vetmi që ka rritje të qëndrueshme dhe të ardhme të sigurt. Të tjerat, siç u pa në 19 qershor, siç do të shihet edhe më shumë në 22 tetor, janë në rënje dhe do të bijnë. Pra ndaj kërkojnë nga ju, delegatë nderuar,
që në qendrat e vetëvendosjes, të cilat i përfaqësonin, të mobilizohenin ashtu siç dini ju, siç dini ne lëvizjes për një fitore bindëse të radhës. Lëvizja e vendosjes garon me kandidatët më të mirë, më të përgatitur dhe më të dëshmuar në rrafshin politik, kombëtar, integritetin moral e ekspertizën profesionale. Ndryshimi në nivel qendror nuk është dhe nuk mund të jetë i plotë pa ndryshimin edhe në nivel lokal. Atë që kemi nisur në nivel qeshor, do ta finalizojmë në 22 tetor. Të nderuar delegat, papjes, solemn le ta quajmë. Arsen.